Blerja e një makine të përdorur mund të jetë një sfidë, sidomos nëse dëshiron të jesh i sigurt se makina ka një histori të qartë. Në këtë rast, numri VIN është thelbësor. VIN është një kod me 17 karaktere, që është numri unik identifikues i çdo makine, mund të krahasohet me numrin PESEL për një person, por për një automjet. Ai na jep informacion për makinën, nga marka dhe modeli, deri te viti i prodhimit dhe vendi i montimit. VIN mund të gjendet në panelin e instrumenteve, në kornizën e derës së shoferit ose në dokumentet e automjetit. Pse është i rëndësishëm numri VIN? Lejon verifikimin e historisë së makinës, aksidentet, pronarët dhe madje edhe datën e regjistrimit të parë. Kontrollimi VIN është një nga mënyrat më të mira për të shmangur problemet kur blini një makinë. Duke përdorur shërbime online, si Automoli, mund të merrni lehtësisht një raport të plotë mbi historinë e automjetit. Numri VIN është qëllësi për një blerje të sigurt të makinës.